Mirëmëngjes të gjithëve, nisim transmetimet tona së bashku duke ju përcjell një blok informacionesh të fundit të mbërritura në redaksin tonë të informacionit. Së pari ndalemi tek një super operacion i policisë së Vlorës, i mbështetur edhe nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë, solli si rezultat sekuestrimin e 15 ton lëndë narkotike e kanabis sativa, si dhe 5 armë zjarri tip Kalashnikov. Aksioni u zhvillua në fshatin Llakatun dhe sasia e lëndës narkotike u gjet në 2 banesa të ndryshme, ndërsa u arrestuan edhe disa persona. Operacioni u drejtua nga vetë drejtori i përgjithshëm i policisë Hakit Çako. Në fjalën e tij, drejtori i përgjithshëm përshëndeti dhe falenderoi policët e angazhuar në këtë operacion, si dhe inkurajoi ata të vijojnë aksionet e nisura prej kohësh për parandalimin e kultivimit të bimëve narkotike. Kjo është sasia e madhe e drogës së sekuestruar në Vlorë. Ju falenderoj për gjithë punën që keni bërë në këtë operacion shumë të rëndësishëm në identifikimin dhe gjetjen e një sasie të konsiderueshme lëndë narkotike e grumbulluar dhe përgatitur për të trafikuar, por njëkohësisht jemi në vlerësim të gjithë situatës operacionit të mbarkombëtar për parandalimin e kultivimit të bimëve narkotike dhe për goditjen e gjithë veprimtarive dhe organizatave kriminale për trafikimin e lëndës narkotike. Sigur ju jeni në dieni dhe jeni pjesë e këtij operacioni të rëndësishëm i cili ka filluar nga veriu në jug dhe janë të shumta operacionet policore të cilët kanë vijuar gjatë ditëve të fundit, ku nuk kanë munguar dhe rezultatet në Shkodër, në Lezhë, në Tiranë, në Elbasan, por edhe në një sër qarqesh të tjera, ku janë goditur grupe dhe organizata kriminale si dhe janë sekuestruar sasi të konsiderueshme të lëndëve narkotike, ashtu sikurse ju e dini dhe jeni pjesë e operacioneve në kontrollin e të gjithë territorit në mbar vendin për parandalimin e kultivimit të bimëve narkotike, kur njëkohësisht ne mbas analizës së bërë deri tani rezulton një situatë optimiste. Dëgjoj fjalën e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit Hakit Çako, ndërkohë përmes fleshit informativ jeni njohur edhe lidhur me një sasi tjetër të madhe lëndë narkotike të sekuestruar këtë herë në zonën e Kavajës. Bëhet fjalë për 700 kg kanabis sativa që janë sekuestruar në orët e para të mëngjesit të sotëm. Droga u zbulua në 2 mjete të ndryshme dhe dyshohej se do trafikohej në Itali përmes plazhit të Generalit. Por gjithsesi të tjera detaje përcjell kolega ime Klodiana Haxhiaj. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Armela, ka qenë një operacion i zhvilluar në orën 1 të natës nga antidroga e Kavajës, e cila ka sekuestruar një sasi për rreth 700 kg kanabis sativa në Bagot Kavajës. Forcat e antidrogës së Kavajës kanë patur informacion se në këtë segment rrugor gjatë natës do të kalonte një sasi droge. Për këtë qëllim kanë ngritur prit disa prej punonjësve të policisë antidrogës, por edhe të rendit për autometet që kalonin në këtë rrugë. Në momentin që trafikantët të cilët transportonin drogën në 2 mjete, një automjet tip Forestrat dhe një tip mjet tjetër furgon mallrash, kanë pikasur policin e cila i priste në rrugë, kanë braktisur mjetet e tyre, ndërsa policia ka sekuestruar mjetet e nga peshimi i drogës që u gjet në të 2 mjetet, të cilët ishin të mbushur me drogë, rezulton se janë 700 kg. Në një operacion, ky operacion ka vijuar dhe në një vend tjetër, burimet policore kanë saktësuar se kanë ndaluar 4 persona të tjerë të cilët dyshohet se mund të jenë pritësit e mallit, ose persona të cilët do dërgonin drogën me skafe apo me mjete të tjera lundruese drejt Italisë. Sipas dyshimeve të policisë së Kavajës, mendohet që droga e cila u gjet në Bagot të Kavajës, në rrugën nacionale e cila të çon drejt plazhit të Generalit dhe plazhit të Syneit në këtë zonë të Kavajës, e gjithë sasia e drogës dyshohet se do trafikohej drejt qendrit italian me mjete lundruese gjatë natës. Megjithatë, operacioni është duke vijuar nga antidroga e Kavajës dhe policia e Kavajës, duke u marrë në pyetje 4 persona të ndaluar për të sqaruar rrethanat dhe përfshirjen e personave të tjerë në
trafikimin e drogës, ndërsa policia e Kavajës ende zyrtarisht nuk ka thënë akoma asgjë, kjo edhe për faktin se operacioni është në zhvillim e sipër. Armela. Po Klodi, të falenderoj për informacionet e përcjella në studio. Faleminderit juve. Ishin këto detajet më të fundit të përcjella nga kolega Klodiana Xhiaj lidhur me këtë operacion të zhvilluar në zonën e Kavajës. Shkojmë në Tiranë tani, aty policia ka sekuestruar në një banesë në fshatin Larushk rreth 60 kg kanabis sativa si dhe 3 armë të llojeve të ndryshme, por gjatë ndërhyrjes një prej autorëve me iniciale BR mundi t'i shpëtoi kapjes së policisë dhe është shpallur në kërkim. Në operacionin e koduar Ndjekja, policia arrestoi 2 persona të tjerë sicilian, Cakraj 20 vjeç me banim në Tiranë dhe tjetri Bujar Ryta 54 vjeç banues në Larushk. Këta 3 shtetas lëviznin me një mjet tip Foristrad e në vendin e quajtur Pallati Meshigjeta është bërë ndalimi i automjetit. Gjatë kontrollit, shtetasit sicilian Cakraj ju gjet 4.6 gram kanabis, po gjatë operacionit në ambientet e banesës së shtetasit Bujar Ryta në fshatin Larushk, u gjetën 3 fuqi plastike të mbushura me lëndë bimore, si dhe një qese e zezë e mbushur me lëndë të dyshuar narkotike kanabis sativa, ku pas peshimit rezultoi se kjo sasi ishte në total 60 kg si dhe 3 armë gjau. Gjatë ndërhyrjes, shtetasi BR ka arritur t'i shmanget kapjes së policisë, por është shpallur në kërkim dhe vijon puna për kapjen e tij. Kanë qenë këto informacionet më të fundit të mbërritura në redaksin tonë dhe të përcjella për ju. Vijoni të qëndroni me News 24. Mirë takofshem.